Pasi përmbyllën në rrugtimin e tyre mes 16 ekipeve më të mira të Europës, vajzat e klubit të futbollit Vllaznia, së bashku me stafin drejtues u pritën nga kryebashkiaku i Shkodrës Bart Spahia, ai përgëzoi vajzat ku që blu për lojën dhe frymën e grupit që treguan në kompeticionin e UEFA Women's Champions League, duke shënuar historinë e futbollit të femrave në Shqipëri. Po gjithashtu këtu të falenderoj bashkinë e ty personalisht sepse na kishin probleme në fillim. Edhe me infrastrukturën pak, edhe me ambientet, me fushën, në kur kërkërët vunin dispozicion tonë ato aktorët që me kërgur këto defekte, këto gjona, në kur shumë shkurë dhe kërështë shumë pozitive, se në letësë edhe në e punën, sepse duhet di që po e ka nivellet tila nuk të rërën asë gjanë, kështë që kërështë shqecimi më i madhe joli për tej rezultatin fushën lojës, sepse edhe rezultati është diçka tjetër, por për momentin si viti parë ishte kjo qëllimi jonë që ne të paraqitë në sa më mirë dhe të kena si tu që imajsh njërë në UEFA, një imajsh njërë me këto shtetët maja, kështë që imajsh me dhe që është rrit në formën më të mirë nga klubi, nga gjitha këtër të aspatepër dhe nga qytetarët, sepse janë pritë shumë mirë edhe nga pushtetit vendorë, ju kini kënë vetë prezent edhe në fushë edhe në stadion, kështë që në këtë pjesë me dhe që arruan maksimum. E kam besu shumë për shumë aspekte. Kjo arritje ka kenë një arritje multidimensionale, e thamë realisht, sepse kanë zjarë pa vlerat e ekipit, kanë zjarë pa vlerat e gjithë secilës prej vajzave, po edhe të ekipit drejtuese dhe të presidentit, edhe fakti që të regon që puna në grup gjithmonë të shpërblen. Ashtu si që ka pas impact fort edhe social, jo vëdhëm në Shkodër, po edhe për te, sepse promovon sportin, promovon jetën e shëndetshme, dhe kjo është aspekt shumë i rëndësishëm për shoqërinë, jo vetëm shkodranë, po shqiptare në përgjithësi, kanë të nevojshme me dhënë shembuj suksesit e shembuj të mirë, sidomos tek rinia. Ndërsa ai do të dorëzojë titullin e mirënjohjes në emër të Bashkisë së Shkodrës, Spahia premtoi edhe një çmim për ekipin e vajzave duke shpërblyer kështu suksesin e treguar në këtë kompeticion. Ne po diskutonim pak edhe me specialistat tanë me drejtorinë e sportit dhe e kena praktikisht miratuar një premio për ekipin tuj, maset meritum, nështë jo atë sa duhet të mamë, sepse mundësit financiarët bashkisë janë të limitume, por sigurisht që ne nëshim knatësit tonën edhe të tërim një kosisht që me kanë pjese pak edhe stimulit financiarë. Ne këna mendu edhe një titull mirë njohjet ekipit dhe futbolit të femra dhe Vllaznis, pikesh për këtë arritje historike që e folme, kualifikimin për herë parë në 16 skuadrat më të mira të Evropës. Albane Ziri, përgjegjës i sektorit arsimit, rinis dhe sportit në bashkinë Shkodrë, ndalë edhe tek investimi i ri që pritet të nisë në kujdesin e kryebashkiakut Spahia, një mini stadium për ekipin e vajzave dhe jo vetëm. Do të bëhet një mini stadium që do të shqiptarë sot më shumë të bëhet se sidomos fenomen. Çdo shqiptar që ishte në Madrid, çdo shqiptar që ishte në Londër apo në Paris, ju ishit kryefjala. Ju e meritoni që këtë fund viti tjeni kryefjala Shqipënisë, kryefjala Shkodrës, sepse arritja jote, arritja juaj, sinqerisht, për nësë që arrit pak futbol, pak sport, është diçka e pa imagjinueshme, kur ne dhe bashkë pak viteve kemi pa në televizor, po bafaqohesh për këto ekipe, si rezultati nuk ka asnjë lloj vlerës, sepse ju, sinqerisht, jeni kënaqur për ju, gazet, urime, trajnerëve, stafit, por për mua edhe prokuretarët për gjithë në sportin në bashkim Shkodrë, infrastruktura të tjetë epicendra e jo. Skuadra Vllaznis në futbol për femra ka hyrë në historinë e futbollit shqiptar si ekipi i parë që u rendit mes 16 më të mirave të Evropës.